Shtyhet seanca e kuvendit të Kosovës për nesër në orën 12. Kadri Veseli zgjedhet kryetari kuvendit të Kosovës. Vetëvendosja akuzon pushtetin lokal të Ferizajt për keq menaxhim të pyjeve. Seanca e kuvendit të Kosovës është shtyr për nesër në orën 12. Kryetari kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, ka treguar se ka kërkes për shtyrje të seancës për ditën e nesërme, por Visari Meri nga vetëvendosje tha se nuk po jepen arsye për shtyrje të seancës konstituive të kuvendit të Kosovës, ndërsa ka thënë se nuk janë për shtyrje. Edhe Donika Kadaj Bujupi nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës tha se janë kundër shtyrjes së seancës. Zafir Berisha nga Nisma për Kosovën gjithashtu ka thënë se kërkojnë arsye pse po kërkohet shtyrja e seancës. Kërkesa për shtyrje të seancës është vënë në votim, ndërsa nga 101 deputet në sallë, pro shtyrje së kësaj kanë votuar 69, kurse kundër kanë qenë 30 deputet. Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë nënshkruar marrëveshjen për krijimin e qeverisë dhe institucioneve në vend. Të dy liderët e partive, Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa, kanë falendëruar njëri tjetrin dhe kanë konfirmuar vullnetin për të bashkëpunuar për 4 vite të ardhshme. Thaçi deklaroi se ky koalicion bëhet për të mirën e qytetarëve të Kosovës për të përmirësuar rendin dhe sigurinë. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe kreu i LDK-s Isa Mustafa, i cili tha se marrëveshja është në interes të Kosovës, prosperitetit dhe zhvillimit ekonomik. Kuvendi i Kosovës ka zgjedhur me shumicë votash Kadri Veselin e PDK-s për kryeparlamentar, kurse nën kryetarë të kuvendit janë zgjedhur Gjavit Haliti, Sabri Hamiti, Glauko Njufca, Jasmina Zhivkovic dhe Duda Balje. Krye kuvendari sa po zgjedhur Kadri Veseli ka premtuar respektim të fjales e deputetve dhe respektim të ligjeve e të regulorëve. Veseli ka thënë se synimi tyre do tjetë të përkushtimi në aprovimin e ligjeve, të cilat do të garantoj një ambient për zhvillim, rrugën për integrime euroatlantike, vendet të reja punët dhe zhvillim ekonomik. Veseli më tej ka premtuar se do të punoj me përkushtim për një Kosovë demokratike dhe se që nga nesër do tjenë më të bashkuar dhe më solidar. Mandatari për formimin e qeverisë së re të Kosovës, Isa Mustafa, në fjalimin e tij para deputetëve, premtoi një qeverisje stabile, efikase, të përqendruar në zhvillimin ekonomik dhe në kultivimin e partneritetit me faktorin ndërkombëtar. Mustafa u zotua për vazhdimin e dialogut me Serbinë dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura. Programi i qeverisë, sipas Mustafës, bazohet në 4 parime kryesore. Ai ka premtuar edhe ndryshimin e politikave tatimore, si dhe lehtësimin në raport me investimet e jashtme. Programi ynë qeverisës do të fokusohet në zhvillimin ekonomik dhe në përmirësimin e mirëqenjes sociale, fuqizim dhe respektim të ligjit, integrimit në Bashkimin Evropian, shëndetësi moderne dhe të tjera, tha Mustafa, duke ju adresuar deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Në pjesën e debateve, PDK dhe LDK i kanë dhënë mbështetje programit qeverisës të mandatarit për kryeministër Isa Mustafa, kurse partitë opozitare e kanë cilësuar koalicionin e dy partive më të mëdha politike si kapje të shtetit dhe në dëm të interesave të qytetarëve të Kosovës. Nën kryetari kuvendit nga radhët e vetëvendosjes Glauko Njufca tha se ky koalicion paraqet katastrofë për Kosovën dhe se kjo qeveri nuk mund të premtoj tjetër veç mjerimit. Me një retorik të ashpër është prezentuar edhe deputetja e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Donika Kadaj Bujupi. Si pasaj, ky koalicion është i panatyrshëm dhe njësoj do të jetë edhe qeverisja që do të premtoj qytetarëve të Kosovës. Kryetari Nismës për Kosovën Fatmir Limaj tha se pa marë për asysh që ky koalicion i ka numrat, nuk do të thotë se ka çdo gjë. Ai i bëri thirrje koalicionit PDK-LDK që të ketë kujdes me fuqinë që ka.
Ferizaja si ti janë gëzuar marveshjes politike të PDK-s me LDK-n për kryimin e institucioneve të reja, derisa shtojnë se kjo është vënuar shumë. Dëshira e tyre është prosperiteti vendit në fushat të ndryshme, me një avancim në ekonomi, arsim si dhe sferat të tjera. Por me gjithë dëshiren për këto avancime, ata shprehen shumë skeptik për këto ndryshime të shumë kërkuara. Kur ma pak s'kam prit për një qeverie, mirë po e mira ashe u bo. Arsyet dihet se ma mirë një qeveri do si do, se sa një vend pa qeveri, po shpresoj që kanë mu qelë punë të ma shpejt, që fare du të mu kry, në njërë që porja me fillu me qarkullu, edhe nështa mundet me u këthy shprej sa pak të qytetarët, po nuk është se muj me prit shumë për kësaj qeverie, thash edhe në fillim që kur ma pak nuk më prit, po nuk di edhe shka më të prit. Realisht vetë mënyra e krijimit kësaj qeverie të bën shumë tjesh pesimist, për vetëm në arsye se është bërë një stërgjatje konsolidimi gjithësisht e melimit të organeve të pushtetit. Unë për vetë jam pesimist për këtë koalicion, gjithësisht për këtë qeverisje, mirë po prapë se prapë mund të them që është një lajmë i mirë që sot të paktën në bazë të medjave do të krijohet kjo qeveri dhe jam optimist se do të shihet më seriozisht problemet qytetare. Mund të them edhe një mendim timin personal për vendin ose komunën në cilën jetoj, që fatkesisht politikisht prapë është i papërfaqësuar në kuptimin e nivelit qeveritar ose ministror. Dhe kjo është një dëm i madh që po i shkaktohet jo vetëm komunës tonë, por mund të them edhe regionit të Ferizaj që përfaqëson. Dhe kujtoj që në zgjedhjet e ardhshme, ose më mirë themi në organizimet e ardhshme politike, qytetarët e Ferizajës duhet të ndërgjegjësohen dhe të dinë që të japin votën e tyre aty ku duhet dhe që përfaqësimi të jetë dinitoz, Karshi edhe komunave tjera që përfaqësohen në Republikën e Kosovës. Na jena të jetu me shpresë që shumë vjetë, mirë po kjo qeveri po del me konë me njerës të zakonshëm edhe me njerës që jemë su mi po që së vjetë në kryet qeverisja vëse në kryet ministrive. Na si tri po shpresojmë për një arsim matë mirë edhe sidomos për një punësim, matë mirë edhe matë sigurët dhe mës me pas hala ma shumë tri e sidomos edhe prej komunës tonë që pelshujmë venën edhe po dalin me lymën për një jetë matë mirë. E vlerësojmë si pozitive tash, zhvillim ekonomik, punësim, për ndryshe qeveria është vanuar se 6 mujë, mi po me gjitha du të mi shpitu hapat pak për me mëri atë humbje që kam bërë tash. A besoni se këta do të ecin ashtu si që kam premtuar? Pa i qërë në bazë marveshës që kam bërë shumë serioze, besojmë. Besojmë që do të kemë sukses për armërije në vendit. E një i të shukon maherët, nuk pras kur gjodë i shka më ndryshe. Janë të një i të që kanë qenë maherët, janë që janë provu maherët, dhe së pras të risi bashkë kur gjohes. Po shka me thonë, për prejshë me sigurisht ma mirë se sa pa qeveri. Dhe tash kemi qenë një periodë 6 mujore pa qeveri, pa organe legjitime, kështu që ka qenë një statë mjaftë për shumë e rëndume. Edhe pritë perspektivë tash organet legjitime, pritë që të bënojnë ma mirë, mirë po presmi që edhe të vinë emna të ri, të njerëzve të që t'janë të pasër, pa ndë një barë, si me thonë, të keqe në të kalumen. Kjo qeveri nuk pritet kur gjën heqë, se mas pare vendet punës s'ka, edhe këta që janë me fakulteta, këta po mesin rrugëve, sukur këta që janë njerës tërshë, sukur këta me fakulteta, njëjtë janë, eshtin njëfshën prapora, a i qeko privat, këta o qeko me merit nuk eshtin, edhe që shpëshijet sukur vitëv tjera që u pritë, që shtu edhe tashë, kur gjën heqë tjetër. Të kujtojmë se këto dy subjekte politike, PDK dhe LDK, partner tashmë në qeveri, gjatë fushatës zgjedhore patën premtuar hapjen e 300.000 vendeve të reja të punës dhe kushte më të favorshme për zhvillim ekonomik të vendit. Dokumenti i parë që shënon raportet kontraktuale mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, marveshja e stabilizim asociimit, ka ende shumë faza që duhet të kaloj para se të hy eventualisht në fuqi. Dhe në rast se nuk do të ketë ndo një pengesë re politike, hyrja e saj në fuqi nuk pritet të ndodhë më herët se në vitin 2016. Kjo përshkak të procedurave të brendshme që duhet të ndiqen në strukturat e BE-së dhe në rrethana ku askush në BE nuk ka interes që të përshpejtoj këtë procedur. Burimet e BE-së në Bruxelles i kanë sqaruar kohës ditore se gjithçka është duke shkuar sipas planit sa i përket MSA-s, por kanë hedhur poshtë pohimet e zyrtarëve të qeverisë së Kosovës se hyrja e saj në fuqi do të mund të ndodhë shumë shpejt.
Duke filluar nga 1 janari në Kosovë, Posketsit do të operoj edhe një kompani me emrin Kesko. Konsorciumi Limak & Çalik do të ndaj përgjësi që ka në raport me konsumatorët e energjisë elektrike. Të para në udhëheq Limak, ndërsa të dytën Çalik. Monopoli të furnizimit me energji elektrike po i vjen fundi. I gjithë ky proces, sipas zyrtarëve të zyrës së rregullatorit për energji, vjen si rezultat i respektimit të ligjeve ndërkombëtare që mundëson hapjen e tregut të energjisë në Kosovë. Qëllimi është që Kosova të përgatitet për tregun e Evropës. KEC do të jetë përgjegjës për distribuim të energjisë, duke respektuar tarifat e caktuara për energji dhe taksën për operim, kurse kompania tjetër Kesko do të kujdeset për kontratat e konsumatorëve për blerje, shitje dhe furnizim të energjisë nën mbikëqyrjen e zyrës së rregullatorit të energjisë. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës shpreh shqetësim për sulmin fizik ndaj kryetarit të këtij asociacioni Zekria Shabani nga pronari i gazetës Tribuna Sedi Demiri. Ngjarja ka ndodhur pasi redaktori Shabani ka refuzuar të nënshkruaj vendimin për largim nga puna që i është ofruar nga drejtuesit e gazetës në kundërshtim me kontratën e tij valide dhe me ligjin e punës. Ky sulm vjen disa ditë pasi Zekria Shabani njoftoi se do ta padisë Tribunën për shkelje të kontratës dhe vonesën e pagave. Rasti i sulmit ndaj kryetarit të Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës tashmë është hapur në polici si kanosje, përderisa paralajmëron se do të angazhoj avokatin e këtij asociacioni bazuar në marrëveshjen e arritur ditë më parë mes AGK-s dhe zyrës e avokatisë Partners. Nga ana tjetër, pronari i gazetës Tribuna Sedi Demiri në një prononcim për Index Online mohon kategorikisht ta ketë sulmuar Shabanin. Ai thotë se kjo është shpifje e rëndë. Lëvizja vetëvendosje në Feriza i akuzon pushtetin lokal për keq menaxhim të pyjeve në këtë komunë. Drejtues të këtij subjekti politik thanë se deklaratat e zyrtarëve komunal se është ndërprerë prerja e pyjeve ilegale në 80% është dezinformat për opinionin. Premtimet e zotit Sforca gjatë fushatës zgjedhore kanë qenë se prioritet mbi prioritetet do të jetë bujqësia e neveçantim mbrojtja e pyjeve, kryesisht do më thonë mos lejimi i prerjeve të pyjeve. Mje po fatkeqësisht ky premtim, si shumë premtimet e tjera, mbetën premtime të kota dhe boshe të cilat nuk u realizuan asnjëherë. Në gjika e premtimeve u bë për arsye se kryetari Sforca tenton të marrë të pushtetin me anë të këtyre premtimeve se do të ndalë prerjen e pyjeve, ndërsa fatkeqësisht këtë nuk e realizoi, sepse edhe pasardhës këtë në pushtet, vjerë që nuk i mbrojti interesat për mbrojtjen e pyjeve, po atë njëjtën kohë realizoi vetëm interesat e dhe premtimet ndaj militantëve dhe njerëzve që cilët e rrethuan. Informacionet bombastike në media se është bën ndalimi i prerjes së pyjeve në masën 80% janë të pasakta dhe jo profesionale. Për arsye se kjo po i shkon për shtati vetëm keqbërësve, të cilët po e rrisin çmimin në treg të kësaj lande, kështu që po e rendojnë edhe buxhetin e varfër të qytetarëve tonë. Ekspertët në Komitetin për Bujqësi dhe Zhvillim Rural në kuadër të lëvizjes vetëvendosje për mujtë të tërë kanë bërë konstatimin e gjendjes së pyjeve dhe janë në përgatitje të hartimit të planeve për mbrojtjen e pyjeve. Me këtë rast, lëvizja vetëvendosje në Ferizaj e dha një këshill për qeverinë lokale se si qytetarët e kësaj komune mos të ngrohen me dru. Gjithashtu kërkojmë nga kryetari i komunës që të gjejë alternativa për nxemjen e qytetarëve. Do të hiqet nga druri. Një propozim i mirë do të ishte të bëhet me briket, pelet, gaz apo edhe lëndë tjera. Gjithashtu i bëjmë thirrje drejtorisë për zhvillim ekonomik që të bëj projekte për hapjen e fabrikave, për bërjen e briketit dhe peletit, për arsye se kështu do të kemi mundësi edhe ndaljen e prerjeve të pyjeve njën ilegale. Po ashtu, vetëvendosja Ferizajt kërkojnë nga drejtoria e bujqësis që të bëjmë bjelljen e fidaneve të reja në tokat djerin, sepse si pas këti subjekti janë diku rreth 1500 hektar që ka nevoj për mbjellje të fidaneve.